shkova drejt në Athinë, më ndihmoi fati, aty ndryshon edhe jeta për mua, domethënë. Mbas 3 ditësh unë gjeta një punë në një galeri arti që ishte në galeritë më prestigjioze të Athinës dhe punova aty për 5 vjet rresht. Para disa kohësh më ftaj bëj një katalog. Edhe unë në faqin e parë katalogut vendosa le të themi një shkrim timin. Po një shkrim i cili kishte ishin dy vargje. Kishte shfrytzuar një fjalë popullore që thoshte gur gur bëhet mur. Dhe unë i shtova gur gur bëhet mirë. Unë do ta quaja këtë edhe nga pikpamja filozofike dhe estetike si një vepër e cila është vepër që te i kalon sistemin në një duke e kthyer atë në një vlerë të çmuar, në një gjë e cila është padyshim një mozaik quhet, por është vepër arti, është më shumë se mozaik. Portreti i Bill Clintonit është në zyrën e tij. Ndërkohë që ai falënderon edhe për mozaikun e bukur që edhe pse është zhvilluar si është lëvruar, domthonë si gjini, janë të paktën personazhe të cilët janë marrë me këtë, të paktën janë artistë, dhe një nga ata është edhe Miftari. Studio e tij gjendet mbi një kryqëzim me emërtim numri ose emri të rëndësishëm. Te 21 dhjetori ose Sheshi Mustafa Kemal Atatürk. Duhen jo më shumë se 96 shkallë për të ngjitur në majën pa maj. Natyra i ka krijuar gurët e saj me porosi të veçantë, që ato një ditë të merren prej Miftarcubit dhe me to të krijohet shpirti, lumat e gurë që u prekën. Mozaikët natyror të Miftarcubit kanë dritën e hënës që shkëlqen mbi kaldrëm, të latuar prej diellit me formën e botës dhe të universit. Në fakt kjo është shumë e hershme, lidhja me artin, po thuj se është qysh në fëminin time. Një mazditët bugur, në shpi u këthy babaj nga puna, po erdi bashkë me një grua. Edhe hyri në shpi në jetin e të katër fëmijëve aty dhe tha që qysh sot e më pas, kjo grua do jetoj me ne. E majmen shumë mirë, mund të kem qenë rrëth moshës 3 vjeç e gjysëm. Pra për herë të parë po shifja një grua në shpinë time. Edhe nuk e kuptoje që nana mua më kishe vdekur në lindje. Që është e vërteta, këtë njërë kënë është për ta përmendur, sepse mua më ka dashur shumë në veçanti. Atë ditë e më pas, këtë që shkojshim kje mua më merte me vete. Gjaja më bukur, ishte ku shkojshim në ubla, për të mush uj. Ublat që unë ato puset, edhe ishin 2-3 puse, që vishin qysh nga malësia e thell, se ka vujtur malësia për u gjithmonë, edhe mirë po ka qenë zakoni që bashk me ato që mushnin uj, vishin edhe nuset e reja. Nuset e reja me kostumet popullore, me xhubleta, me ato prazmorët e bukura. Edhe unë rria gjithmonë në afërtyra, ato vishin dhe pozoheshin, ishte tamam si një panair, si më thanë. Edhe unë rria i shifsha nga kamët e të koka. Ishin të mahnishme fare dhe si duket qysh aty unë nga smova, dhe më thanë, më përqeshin ato veshjet popullore të malësis, me ato dekoracionet e me gjithka. Ishin vërtet si zana mali. Ishin të bukura fare, që ashtë të bukura sa që edhe hanën nuk e lishin me ungrit për mbi malë. Ime njërk, që unë që shkurë fillova të flisja rrjeshëm, unë i thojshë nanë, e thrisja nanë. Edhe gjithmonë kom pas mërdhanëve të mira më atë. Babaj, edhe babaj nuk që fatë që me jetu gjatë, vdish në moshë të re, me lanë në rrëth moshës 7 vjeç. Por gjithmonë edhe babaj e kuptonë të që unë kisha pasion për artin.
më blente fletore, më blente lapsa, plumin nasa kohë, kanë qenë dhe disa kutia lapsi të trashë rus. Me zi i prefja me duke sty gjama, duke i pref lapsa, të është maja, unë qaja, është gravisja fletoret. Dy vlezeve më të mlej se sa unë dhe motrës, sigurisht që hajshë dhe ne qikë në një shuplak për e atyre, por babaj më ka pas dashur shumë, sepse për vetë faktin që nana më kishe vdekë në lindje. Pa zgjatur shumë, me vdekjen e babaj të filloj edhe jeta ma vështirë, sepse ishin vetëm. Vllai madh sapo kishe dalë oficer, dhe ishe me shërbim në Ersek. Ne nuk kishim ku me nejtë. Shitëm atë shpinë, edhe na mori vllai me vete, edhe motrën, edhe vllain tjetër, edhe mua. Në kushte jashtëzakonisht vështira, vllai vet ishte i martuar, ishte edhe me një fëmijë në atë kohë, edhe rishim në një dhomë e aneks. Nuk kaq ishte shtëpia, domethënë. Mua më çoi në Elbasan tek prindërit e të shoqes, bëra edhe disa muaj shkollë aty. Pastaj më çoi në Lezhë te Xhaxhaj, pasaj prap në Librasht dhe përfunduam në Burrel, sepse duke qenë oficer, vllai transferohej her pas here. Në Burrel kom bëj gjysmën e klasës 8, erdhi koha për ty në shkollën e mesme, dëshirën e kisha shumë për pikturë, e jam shumë i njohës profesorit tim të parë, Matjan Tahir Tahiraj, që u interesua për mua. Erdhëm në konkurs në liceve të më liceu, në Tiranë ka qenë atëherë, kemi ardhë rrëth 17 veta, 18 veta nga rrethi matit, fitum 2 veta, dhe vazhdova shkollën, por, si të vazhdoja kur isha në një gjenje jashtëzakonisht të vështirë, sidomos ekonomike, kisha dëshirë të bleja një laps, apo një gomë, apo fleta vizatimi. Mbarova dhe liceun, po nga që nuk i kisha mundësit që ndihja shumë jetën e qefit në shkollë, si gjithë shokët e tjerë, unë mbyllësha dhe punoja pikturë. Dhe kam dalë shumë mirë në lise, kam mbaruar me diplomën 10, dhe në atë kohë, ka qenë viti 72, me nisi arsimit asaj kohë të Teftacani, nëzori një regull, si me thanë, simulus, që në të avdje shkohën dhe pa konkurs në Akademinë e Arteve. Unë jo vetëm që nuk shkova pa konkurs, pas me konkurs nuk më lejuan, për arsyet asaj kohë që ishte kohë e liberalizmit që filloj, në atë kohë që shumë veta e pësuan keq, që është nga uheqja deri tek brezgjiri i jonë. Rreth sa viti më prapërsim? 72, 73, festivali 11 që ka qenë më pas, derisa u shkurtua, u prej rruga drejt qytetërimit evropian, drejt civilizimit. Dhe më çuan në Martanesh 6 muaj në Minjerë të Batrës dhe 6 muaj të tjera të vitit kalendarik me fjalë punova si mësues zone në peshk të Martaneshit, në Val, në Len, në Gjon dhe në Krast. Pra çdo ditë unë shkoja në shkollë, në gjitha këto shkolla nga një ditë. Fill pas saj, për të mos më çuar në shkollë, se kom ngulja që më vazhdu shkollën e lartë, më nisën në ushtar. Ushtar 27 muaj në kufi. Mbarova dhe ushtrinë, u ktheva në Burrel, ndërkohë vllai ishte transferuar, nuk kisha as kutrija, as shtëpi, me 100 vujtje, me 100 halle, 100 mjerime. Kisha dëgjuar që familja të mbledh, sepse isha taman adoleshen, pra nuk isha më shumë se ishte një vjesh kur mbarova ushtrinë, edhe u martova shpejt. Fati tjetër për atë kohë ishte jo shumë i favorshëm për mua, sepse bashkortja ime
ishte prekur me biografi të keqe, si më thënë. Edhe përsëri punova në ndërtim 6 muaj kur u martova. Shkova më çon mësues në peshk të Martaneshit, duke shkruar letër pas letër ministrës së arsimit që kërkoja. Në Martanesh neta gjatë. Neta gjatë por kalova shumë mirë, sepse isha e martuar, u bora edhe me fëmijë, e ndjeja veten jashtëzakonisht mirë. Kisha fatin që në kat me ishte bashortja ime, një grua brillante, që me joshte gjithmonë, më ngacmonte që unë punoja pikturë. Për fati keq ishte se punoja me mungesë materialesh shumë. Punoja në darkë, të nesmen puna nxiheshe, se punoja me vajgurit. Nuk kisha, domethënë, mjetet e duhura për të punuar. Isha jashtëzakonisht i mërzitur, pra kam shku qysh në 77-ën në peshk të Martaneshit deri në 84-ën, që kam nejt pa shkëputje fare. Në 84-ën në kuadrin e ndërtimeve të muzeve në përrethe, si që ishte ai Lushnjës edhe i Tropojës, edhe Burreli, do ndërton të muzeu. Përsëri u bën një si konkurs, domethënë, për punuar aty, fitova dhe erdhe e komanduar në Burrel. Vazhdova punën deri në 90-ën. Në 90-ën si gjithë shqiptarët e tjerë dolëm barabart nga i sistem për të varfër. Gjithsekush mendonte për një jetë tjetër. Dihet shumë mirë historia e atyre viteve të fundit të regjimit komunist dhe hapja me qytetërimin me përëndimin. Shumë shqiptarë të ri dhe të vjetër bashkë me fëmijët e tyre emigruan dhe jashtëtetit, një nga ato isha dhe unë që me vajzën e vogël 11 vjeçe mora guximin për shku jashtë, edhe më përshtatje ishte Athina. Pse e morët vajzën me vete? Po, për vajzën, nga që unë s'kisha mundësi në atë kohë që të mësoja në një gjutë huj, që ishe domosdoshme qoftë italishën apo anglishën, jo, sepse dënoshe, pra agitacion e propagandë, dhe në 7 vjetë. Vajzës, me shumë konspiracion, në një profesor privat, që edhe ai ishe internuar në Burrën nga Gjirokastra, i mësova anglishten, pra që të mos ngjelja në rrugë. Ishte një ndimes shumë e madhe për mua. Bleva një vizë të rrugë Kavajës, 70.000 lekë në atë kohë, nuk pata pengesë, më thënë drejten, shkova drejten në Athinë, më ndimoj fati, aty ndryshon dhe jeta për mua, dhe më thamë. Më ndryshoj fati, po, pse të më hojë, fati është i lidhur me zotësinë. Mas 3 ditësh unë gjeta një punë në një galeri arti që ishte në galeritë më prestigjioze të Athinës, tek Pavlo Pilarinos, që kishte 4-5 galeri arti, shtyp shkrojën e vet dhe punova aty për 5 vjet rresht. Si e gjetët këtë punë? Ishte fare rastësi. Domethënë, duke shëtit në për galeri, gozën për dore, erdi ajo menaxherja dhe kujtoj se unë do bler në një punë nga këto piktura. Dhe vajza i thot që jo, nuk do bler, thot vetëm hynë me pase, babim është piktor. Edhe direkt, më qoj ka i pronari, i tha që është shqiptar, refugjat shqiptar, me këtë vajzën e vogël. Kur don Zoti të të nimoj, të ndimon, a i fliste anglisht pronari, ishte rrëth 7 vjetave, po foli me vajzën, vajzë e tha, babi, më është piktor, filloj vajzat të ngritë në qirë mua, që është maj mirë në Shqipërije, si fëmijët e vegjil, me kupto, edhe Mirta do të aprovoj babin. Nërko galeri ishe shumë e madhe, edhe me jep një të lajot 20 me 30,
Edhe një fëmijë vogël që ishte për ta kopjuar me një shport në dorë, sa ta shohim si do ta piktoi babi këtë. Me ecje dhe dora, pamërsisht emocioneve që ishte për vend pune, me ecje dhe dora mirë, edhe nuk e zgjata më shumë se sa i qenë rekord 10 minuta që e mbarova të pikturën, edhe me që ishte e njohëm, ata u habitën, si ishim bledhë gjithë si staf, edhe në zorën aty këtë dera ishte e njohëm. Pa kaluar 10 minuta ato e shitën, në kohë, pra që ishte 91-shi, këm shku një janar 91-shit. Si e shitën, profesor? Po ishte galeriar, dhe kaloj shinezit e panë sa buku qeka dhe ta kash. Nërko, kur nga që s'kisha se qatë boja tjetër, unë isha sipër, aty bono dhe një tjetër, ti ishte dhe ajo. Ku e di sipër që pa dhe atë tjetër, i tha, okej, do punoj babi këtu me mua. Me si dora, nuk ishte më mirë se sa nga një varfërie skajshme, te skajshme për tanë, gjatë regjimit e deri në 90-ën që s'kishim domethënë asnjë të mirë materiale në Shqipëri. Edhe të ndryshoi jeta për herë. Si ai njeriu që nuk është lar për kohësh, që nuk ka pirë ujë. I del fytyra në pa. Kështu ishte edhe knejësia jote kur pa bojra kaj shumë për të punuar. Aty ka pa të lajë, dhe më thanë, më shumë se 2 metra të mlajë, një magazinë malë, bojra pa e sap, i shtryllja pa e sap, penelat pa e sap, penelat mi lajshin të tjerët. Unë vetëm punojësha, dhe më thanë, gjithaj akumulim që unë kisha borë në të kaluarën, një munges totale, një shkputje, pëthuj se kret nga arti, pra që i bije për shumë vjetë, hasa në të mori të mirë, a i më pagun të mirë në të ko, një muj më është paguar 80.000 drami, që pra atje ishte pak, po për Shqipëri ishte shumë se ishte 1.4, nërko që rria 1.4 ka qenë raporti. Do më thonë 80.000 drami, 84, 32, 320.000 lek. Shumë për? Për në të ko ka qenë shumë. Mje po ai, si grekrit që kërkojnë një besim. Në atë kohë shqiptarët, nuk kishe emigran shqiptarë në Greqi, por nuk ishim fillu nga ato prapliqet që disa një druj shtremërt prish gjithë barën. Edhe një muaj ai më shifte sjelljen time, se sa punoja, se si punoja, e gjithë shka tjetër. E mendoni dhe ju këtu që grekët janë njerëz si kërkojnë një besim dhe pastaj të lirojnë? Unë për Greqinë kam një respekt veçantë, jam mirënjohës se në fund fundit mua më ka ndryshuar jetën. Edhe pas një muaji flija bashkë me gocën të një miku im që sot e kësaj dite i ruaj marrëdhëniet me atë Qiriako Ikonomilli, ka qenë minoritar, ka ikë para me ai. Edhe kam nejtë një muaj. Mas një muaj, ky pronari nxjerr një tufë me çelësa dhe vajzës i thotë, janë çelësat e shtëpisë për ty. Një stacion autobusi larg, pa unë kisha në Amonian, patision e Kadheksi, si shtot greku, kisha shtëpinë. Pse jo, të rëdhoj me guzhinë, me taracë, kati dytë, për bukurit Zotit. Nuk paguaja as drita, as ujë, as qira, absolutisht. Të gjitha ky pronari i galerisë, por punoja në galeri 8 me 2, shkoja pasaj në shtëpi, punoja prap aty, nesër më çoja pikturë dhe para të prap më jep të lekët. E gjithsesi, e më thonë e kapa veten mirë, mora dhe gruan e djalin me vete. Kur i mori? Po, mas 4-5 muajve. Mora dhe djalin dhe gruan, i fut, goca ishe në shkollë, merresh edhe me atletiken, çuni ishe në shkollë, merresh edhe me karaten. Tamam një jetë për të pasur zili. Në krahasim atë çfarë kisha kaluar unë. Çfarë punonit kryesisht atje në galeri? Çfarë punësh? Gjithçka, më shumë kopjime. Merrte një pikturë të vjetër që ajo kishte, thoshe Mari Prodho, diçka tjetër me peizazhe. Personale? Kisha një
disa vajza që shkonin kish me qiri, atë në fakt se fillova unë me mhypi çik vet janë qef, në kuptimin asaj që doja lekse për atë kisha shkuar. Edhe me thon drejtën ma bleu çik lir atë. Lir në atë kohë, do të thon që më dukesh mua që e bleu 100.000 drami. Dhe është hidhi një 2-3 milion drami atë. Mi po tregtarët e kanë atë ves që kur bojnë tregti dun si e si me tur pazarin e gjithçka tjetër, po ai kishte një zemër flori, një zemër shumë pastër. Ky zotëria në fjalë, pronari i galerisë. Kur shkoshim në galeri që në dyqanin e pikturës që bëhet furnizimin, ky mushë një fugon me bojra. Dhe unë, 100 drami, dhe më thaj 100.000 drami, merja ato që më duoshin mua. Edhe më rakoma, më tha, më rakoma, isha bo gati me i pagu. Edhe jo vetëm që si pagova, po mbushja atë bagazhin e makines me bojra që i mora dhe punoj ati në shpi. Dhe më thonë, kisha has atë çfarë doja. Por kisha zemën co për shkollën e lartë, Elian. Më kishë ngellë si ajo, si Krishti kryzuar, dhe më thonë, me ishë ngullë thellë ajo goshtë në shpirtë. Në fund të 94-s, pra në 4 vjetë fix kam nejtë atje, në fund të 94-s u ktheva në Shqipëri. U ktheva sepse, më thonë drejtën, edhe nuk rria do të më shumë. E quja vetëm se ekonomikisht nuk isha keqë, fitova lek. Që fatë që i me shoj që punon të një lokal mjadë burë në Burrel, Tarzani, edhe a i shitesh për $20,000, më ndimoj edhe kërpërnari dhe vetë kisha borë për një vit, u për vit privatizu, u ktheva në Shqipëri, po doja me kap Tiranën, kisha arsyet e mija, bashkë me fëmijët, shitëm edhe lokalin atje erdhëm në Tiranë, edhe fillova jetën në Tiranë në fund të 95-s. Tani kërkova shok dhe miqtë e mi, që mund t'i kisha në Tiranë. U lidha me një pjesë të mirë të atyre shokve, edhe me hypi në kohë që unë vazhdoja shkollën e lartë, kurse kisha menduar që unë do vdes me shkollët mesme, sepse kom patur shumë pasion artin, pikturën. Edhe konkurova në Akademi të Arteve, për hatrin e tij më hoqi kriterin e moshës rektori asaj kohë, zoti Kasiot Çavushi, që unë jam shumë i njohës, fitova konkursin, hyrë në akademi në vitin 98. Vitin e parë, më thanë të drejtën, ndjeje veten shumë keqë, sepse nga mosha, sepse i binte që gjithë studentët tjerë unë kisha djalin sa ata dhe vajzën. Por, kisha hy për të punuar, për studiuar. Bërë dhe një kopje të qelësit të atelierit tim, të piktura monumentale, edhe punoje nga mjesi e dhejnë në darkë, për thuj se. Marova mirë, me mbinant me satarën në Akademi të Arteve diploma 10, dhe në 2002-shin, sa po marova në Akademi në Arteve, u emrova në lise artistik, fillova punë aty me fjalë, si mësimdhënës. U hap rrugë e shkollimit tim, në pleqëri, si më thanë. Tu s'kisha master në atë kohë, edhe vazhdova masterin në Prishtinë, në Universitetin e Prishtinës, pa u shkutur nga puna, një vit, e mërova dhe atje, dole dhe atje shumë mirë, me mbinant me satarën, edhe diplomen 10. E mira s'ka fund, ja hyrë edhe doktoraturës, mërova dhe doktoraturën, pra më dha titulli doktor i shkencave. Me mozaikun kam një lidhje
të jashtëzakonshme. Qysh në vit të parë të liceut, që bëshim një muaj praktik të artistike me Jeni, dhe aty zgjodha punimin me kasht, se kishte edhe pirografi, kishte edhe zhanre tjera që punoheshin aty. Pra, më ngulit ai punimi me kasht, qysh në vit parë në lice, për mozaik. Edhe pra ne edhe unë hyra te piktura monumentale në Akademi të Arteve dhe zgjodha mozaikun që u përqendrova më shumë, krahas vitrazhit edhe afreskut. Mënyra se si punoj unë mozaikun është krejtësisht e veçantë. E them me plot gojën që asnjë tjetër nuk e trajton mozaikun në këtë mënyrë. Pra, si bëhet piktura me multimateriale, edhe unë e trajtoj këtë mozaik si pikturë. Këtë e tha në 2004 edhe profesor Muntaz Drami, u shpreh. I doli nga shpirti, si duhet të vati që ta vlera këtyre mozaikëve që ndërën faktin se artisti pikturon me gurë. Më ngulit kjo. Pa ta shtysë dhe nga shoke e miqtë të tjerë, që u duk si ku unë gjeta kodin tim, qelsin tim. Pra që kur qofish një mozaik të tjilë, ku do që ta shofish, ta dish që e ka bo me ftarcubi. Ta një përshushtova maksimalisht mozaikut. Pra, të punime me këto gurët e vegjel, që i gjej në zonën e Bregdetit, duke filluar qysh nga Ksamili e dejnë Kotor, aty ku shkel kama njeriut, unë e kam shetitur. Kam lel gurë, procesja është shumë i vështirë, kërkon shumë sakrifica, gurët nuk mlidhe vetëm kohën e plajit, po ku më duhen, pra që shkoj edhe në dimër, edhe ftofje kam hangër. Bashkulltare me mua ka qenë gjithmonë bashkëshortja ime, e cila është edhe menaxhere, edhe ka kryer këtë mision jashtëzakonisht mirë edhe me sukses plot. Unë në natyra jam i qik i mbyllur, nuk them që bëj këte, bëj atë, bëj atë, i më shoqja nuk për tënë. Ajo ka një shprehje të bukur, që thotë nuk është problemi se sa asë rëndësishme, nuk është problemi se sa kushton një vepër, por ku qëndron ajo vepër. Edhe këtu filloj duke u hap loja. Me hapjen e ekspozitës në 2004 të Galeria Kombëtare, mori rrugë edhe kjo çfarë bëj unë. Dhe më thonë, nga rrugica qore që unë kam qenë, dole në autostratë edhe fillova tesë me shpejtësi. U pritë shumë mirë ekspozita, media mu përkushtua, filloj në për gazeta televizorit, dhe më thonë, thunë kjush atëhere, media në kam vlerësuar shumë, për mua media është më shumë se sa një pushtet, është që t'i jep dorën të ngre të bën me emër. Kësa t'ja kom arritur, pasaj fillun që punët e mija të shkojnë në për destinacione të figurave të rëndësishme, kombëtare dhe ndërkombëtare. Bujë të madhe bani dorëzimi i mozaikut, portreti i Papa Vojtilës në Vatikan. Në përmjet Ministrisë Jashtme, ka qenë zonja Lili Berisha, me zëvendës Ministrën e Punëve të Jashtme, zonjën Edith Haxhi. Është pritë shumë mirë. Gazetat edhe televizionet italiane e kanë thënë, sigurisht edhe anë edhe këto shqiptare, dhe papa në shej respekti, mua më ka quar një palë ruzare që i mbaj sot e kësaj dite në zyrë. Ajo që më nga smoj tjetër ka qenë lufta Kosovës që Bill Clinton i tregoj qartazi venin e duhur që duhet të kishte Kosova dhe i tregoj qartazi edhe Jugoslavis për përkrajën e fuqishme që i bori. Edhe unë më ndove i bërë në një portret Bill Clintonit. Bill Clintonin unë e admiroja shumë
ndër gjithë presidentët e Amerikës deri në atë kohë. Ishte i veçantë për mua dhe thoja që me vete që o do ta mbajnë në studio për gjithmonë ose do përfundojnë në zyrën e tij, askujt tjetër nuk do e jep. Thashë menaxhimi që bonte i me shoqe ishte për t'u admiruar shumë dhe për t'u lavdruar. Nuk e di se si e gjeti burimin, por portreti i Bill Clintonit është në zyrën e tij. Ndërkohë që ai më falënderon edhe për mozaikun e bukur që po kështu edhe George Bushi ka portretin që unë i kam bërë në mozaik e ka në zyrën e vet. Para 6 vjetësh, 7 vjetësh kur kancelaria e Gjermanisë Zoja Merkel erdhi në Shqipëri, i bëra portretin e asaj dhe më çon një letër falënderimi, edhe ajo Komiteti Olimpik i Kosovës më bleu një portret të Nën Terezës që kisha bërë, ato i bën dhuratë Komitetit Olimpik Ndërkombëtar në Zvicër. Për të thënë për punë të tjera, jam aktivizuar shumë, kam punuar shumë, kam edhe mozaikun e madh tek Muzeu i Bankës Kombëtare kur u bëri konstruksioni platonjerën poshtë. Jam të interesuar dhe kam qenë shumë i vlerësuar nga figura shumë të njohura të politikës shqiptare, të artistëve shqiptar, të njerëzve të cilët e pëlqejnë artin. Shumë veta kanë veprat e mia nëpër shtëpitë e tyre. Dhe vazhdoj akoma sot e kësaj dite dhe derisa të kem mundësi, unë nuk do t'i ndahem kësaj rrugë. Kse... A punoni kryesisht me gur të lumit apo të detit? Kryesisht me gur të detit. Për të më thanë kretësisht, vetëm me gur të detit. Po, deti ka ato huqet e veta, që dikur në shtranishe që s'ka si kokër guri, sidomos në pjesën e jugut detit jonë, atje janë ato gur që mua më interesojnë, ka edhe gur me ngjyra, po me pakic, sidomos të janë jashtë bregdetit ton, janë nga pjesa e malit zi, po unë këtu kam qëndruar, kësajt jam besnik. Me gurin jam i lidhur, e kam thënë në një vend tjetër, sepse kur jesh i fort, guri duke qenë i fort, duket sikur jam edhe unë një gur që kam përballuar jetën me ka shumë halle, por që mendoj se ja kam dalë në krye kësaj pune. Ka shumë Shqipëri në punën tuaj? Po, sigurisht. Ajo që desha të them tjetër, unë jam nga Marsia Mave, me origjinë, atje kam varët e prindërët mi, kam fisin tim. I hona që bënë edhe kjo puna ime, artistike, në vendlinjen time, si më thanë, u kujtuan që qeka dhe Meftarët Cubi biri kësaj malësie, pra këtu ku ka lindur koka, dhe kam ndjerë shumë vlerësim. Malësia Madhe me ka dhënë titullin e lartë qytetar nderi i Malësisë Madhe, po edhe Shkodra më ka dhënë titullin e nderi qarku të Shkodrës. Ambasadori paqes globale, kam shumë merita. Së fund me i hapa dhe një ekspozit personale në Galerinë e Artit në Shkodër, kisha një detyrim moral, dhe me thanë, për gjitha atë respekt edhe atë vlerësim që mua ton kanë bë, u pritë shumë mirë. Por nuk kam nërmen që të pushoj. Dhe me thanë, unë jam i lidhur shumë me studion, viheret, punoj. Për që janë realist, kam edhe porosira shumë, dhe më thënë nga mërëna dhe jashtë venit, nga që kom hapa dhe ekspozita jashtë që është në Amerikë, në Francë, në Austri.
A keni më shumë blerës shqiptar apo të huaj? Po sigurisht shqiptar. Shqiptar po vlera që i shesë në Shqipëri janë për shembull më pak se sa ato që i blen jashtë. Do të thonë një portret që më porosisin nga shtetet e tjera, fjala vjen nga Londra 4.000-5.000 euro. Nësa këtu, duke pavë, gjerën ekonomike të soshme që nuk është në nivelin e dëshëruar, dhe më thanë, nuk po them çmimet, po janë pak më ndryshe. A bëjnë njerëzit kryesisht porosi personale të dedikuar? Sigurisht. Apo kanë edhe... Sigurisht, sigurisht. Apo vinë dhe bëjnë gishtin? A, po, sigurisht, dhe më thanë. Kjo punë ime, si më thanë, datë në dy pjesë. Datë në krijimet e mia artistike, cilat los dhe boja atë çfarë dua vetë. Dhe në porosit cilat janë portretet që duhen bo ashtu si që janë, por të realizohen pra në mozaik me gurë. To ka ndryshim, sepse ato duhen që të kenë në ratë parë të jenë në karakter. Nësa kur bëj një portret për qef, fjala vjen që i stilizon, i jep një mallështi, si shkëm bëj për shembull Ademi Jashajn, apo Skënderbeun, apo Nën Terezën, e diçka tjetër, është ndryshe. Dhe mendoj që çelësi i suksesit është vazhdimësia e punës, pa ndërprerje. Unë gjithsesi unë në studio vi, po thuaj çdo ditë, e myll për vitrin me 31, para ditë punoj prap në studio, thjesht, edhe si mentalitet që kam unë, edhe me datën 1 janar unë prap vi një pjesë të kohës në studio, që uroj vetes që gjithë vitet më shkoj mbar edhe duke punuar. Si a del me tonalitetet e guralecëve për sot? Po, jam i diktuar nga tonalitetet që ato kanë vetë, pra sepse unë gurë... Jo, tonalitetet, edhe madhësia... Po sigurisht, sigurisht. Pra këtë desha them që ka një përzgjedhje, sepse gurët nuk janë unik njësoj në madhësi, në formë, gjithçka. Por, dhe bukuria kësaj pune që unë bëjë është se gurët i zgjedhë si mas dëshirës time në ato ngjyra, në ato tonalitete që ato janë, se pak a shumë rrinë të bardhëzia. Pra edhe tonalitetet që janë ndryshme unë i zgjedhë. Zgjedhë në madhësinë, ato nuk i thyë, nuk i lëndoj. E kam thënë një herë tjetër që i boni përshtypja asaj gazetare, si unë gurin nuk e trajtoj keqë, nuk e thyë që ti nxjerr lot. Po ashtu si që është, ashtu e vendosë. Pra, nga një tur më madhe gurësh që rrinë në bregun e detit, unë aty në gurëve nuk bëj asgjë tjetër përveç se u jap jetë. Natyra e ka bërë porosin që ju të shkoni ta merrni. Po, vështërsia ime është që për t'i zgjedhur, pastaj ka zgjedhje masive që i marr prej bregut detit, që i marr siç ashtu ne për këto bidonat, pastaj i zgjedh prap, i përshtas sipas porosisë apo punës që unë dua të bëj, portreteve apo kompozimeve dhe në përfundim. Atëherë divorcohem sigurisht me punën. Kam edhe si natyrë që nuk jam i çik i hapur, dhe më thonë, sepse një artist sigurisht që shet punë për të majtë familjen, se unë këte profesion kam, bëjë dhe dhurata për mirë njohje, por mbajdhe në koleksionin tim privat që nuk i shes. Kjo është. Pa disa kosh, miftari bëjë një katalog. Edhe unë në faqin e parë katalogut vendosa le të themi një shkrim timin. Po një shkrim i cili kishte ishin dy vargje. Kishte shfrytzuar një fjalë popullore që thoshte gur gur bëhet mur. Dhe unë i shtova gur gur bëhet mirë. Unë me miftarin kam qenë në shok në lice, do një fëmijë që kur kemi qenë fare të ri, ishim adoleshent. Dhe një të mbaruar miftari i Akademinë e Arteve në degën e pikturës monumentale, u morë me mozaikun. Dhe ishte një nga gjërat që mua më pëlqeu më shumë, në sensin
sepse së brëndshmi Miftari e ndjeu që do lidhej shumë ngushtë me këtë lloj gjinie, të artit, do me këtë fush, si më thënë. Dhe më pëlqeu edhe për një fakt, se ndoshta edhe ata që neve na dëgjojnë nuk e dinë që Shqipëria ka një eksperiencë shumë të madhe me mozaikun. Ka një eksperiencë që në periudhat, domthonë shekullin e 3, shekullin e 4 para Krishtit, siç mund të jetë për shembull e bukuroshë e Durrësit që është zbuluar, dhe shumë arkeologë tan kanë zbuluar mjaft mozaik, të cilët janë bërë me kohë. Kupton që kanë ilustruar domethënë ndoshta tempujt pagan, që kanë ilustruar dyshemet, muret, deri ke kishat paleokristiane, kristiane, dhe e më dhe pasaj ishte një heshtje shumë e madhe, 500 vjeçare, dhe unë i morë, në basë viteve 24, unë i morë dhe njerë, dhe në Akademinë e Arteve u hapë dhe njerë kjo loj dege, por me gjithë do të them që edhe pse është zhvilluar si është lëvruar, do të si gjini, janë të paktët personazhe të cilët janë marrë me këtë, të paktën artistë, dhe një nga ata është edhe Miftari. Do në këtë kuptim ka dhe një vlerë në vetvete. Neve kemi parë muzeikun, do që është bërë ke muzeu mahal, kemi parë ato katedralen që ka bërë, që është bërë nga Josip Dromoniku, e tjera tjera. Sepse muzeiku e ka si të natyrshme që duhet aplikohet. Po s'u aplikua, mozaiku merr tjetër pamje. Ato pamje që i ka dhënë pasaj Miftari, sepse duke mos pasur mundësi që ta aplikoj, domethënë sheshe publike, e ka bërë si më thënë si një muzikë dhoma, mozaikun. E ka bërë të vogla, në dimensione, të vogla që të mbahen në për studio, në shpia, në dhoma, në zyra, dhe jo më kohë temat të i ka qenë më së shumë të dhe portrete të personajëve të shquara, të cilët pasaj kam pasur fatin që ta marrë një nga këto punë dhe Miftarit e ta kënë ta gëzojnë në ambjetin e tyre, dhe në qoftë blënda vëndin, qoftë edhe jashtë. Një nga gjëra që më ka bërë përshtypje më shumë tek Miftari dhe që unë gjithmonë ja kam vënë duke, ka qenë materiali që ai punon. Në qoftë se tjerët punojnë me një material industrial, me shkëlqim, me shumë ngjyra. E ja, tha bukur sepse piktura me gurë, do të thënë është një gjë veçantë ose një veçantësi që e karakterizon mozaikun e këtij artisti. Pikërisht sepse gurin e zakonshëm ai dita kthej në një gurë të çmuar, të cilin me të bën pasaj një pikturë, një mozaik që ju e quajtët pikturë, dhe unë jam dakord me këtë që ajo karakteristikë e tij e veçantë, estetike, është që e bën si një pikturë e cila është jo vetëm e sistemuar bukur, e harmonizuar bukur, e shpërndar bukur në gjyra, por edhe me një finesë e cila e ngren atë siparin e mozaikut edhe dhe e qon mozaikun në një nivel vërtet, domethënë e kalon artizanatin, por e qon në një vepër e cila vlehet për të çmuar edhe pikërisht për atë vlerësim që merr guri, duke u vënë në raport me njëra tjetrën, në një harmoni e cila siç e thash që është kthehet në material të çmuar. Pikërisht këto raporte, këto diferenca raportesh, harmonia e ku shef portretet e cubit që kanë melankoli, kanë edhe një bukuri estetike, kanë një botë shpirtëror të brëndshme, kanë meditacion. Pra, a i të nëtonë që mozaikun mos vejë në planin, si të themi, balor, një plan i cili është, për mozaikun është, do më thënë, si të themi, finali e saj, a i e këthen këtë e qonë më tej, do më thënë e qonë duke e gërmuar, duke e kërkuar, duke i vënë gurët këshu në me një kujdes, dhe ato gurët janë edhe shumë të vogla, por që vërtet janë gurët të cilët a i bën mozaikun e këtyre si një agendar. Pra, po të i rikëthejmë edhe një herë, artisti i cili merret me këto gjërat vogla, me këto, janë si puna e këtyre agendarëve, që materialin e vlerët të floririt ta kthejnë një tingull, t'i japin
atë bukuri, sepse edhe i Florin, nëse do ishe në një balt, nuk do kishte të rëndësi që ka në mozaikun e miftarit. Pra, e ngren, e lartëson, pra, një material të rëndësishëm, dita kthej në një mozaik, në një motiv, në një bukuri, në një vepër e cila, pasaj e menduar në tërsinë e vet me korniza, me kështu, pra i mendon të gjitha gjërat, quhet e mbyllur dhe si një akt përfundimtar. Pra, unë do ta quaja këtë edhe nga pikpamja filozofike dhe estetike, si një vepër e cila është vepër që te i kalon sistemin, në një, duke e kthyer atë në një vlerë të çmuar, në një gjë e cila është pa dyshim një mozaik quhet, por është vepër arti, është më shumë se mozaik. Unë kam ndjekur pothuajse të gjithë krimtarinë e tij dhe kam parë një evolucion që ka psuar vepër e tij, një kalim, kapërcim i cili ka ardhur nga përkujdesja e asaj që ai i bën gurit dhe fakti që po të shkosh në studio e tij dhe e shef të gjithë llojet e gurëve, por që janë gjithë gurë natyral, dhe milimetrik janë madje, dhe ajo e bën atë që sigurisht duke i futur njëra pas tjetrës mundësi të ndryshme, i krijon dhe variacione të mozaiku të vlerë. Kemi një gjë që ajo që mbetet bazale të ky artist është pikërisht momenti kur artisti e merë gurin, e mendon dhe e sugjeron si një aspekt të një gjëje të çmuar. Dhe kjo është ajo që unë do ta veçoja. Miftari punon në mënyrë shumë ekologjike. Merë gur nga lumi, shkon në lum edhe mbush kova me gur nga më të veçklit, ke gurët e mëdhej që i duhen në proporcione me mozaikun. Mos harojmë që kështu është bërë edhe mozaiku i Bukureshtës Durrësit, me tillë gur, nuk është bërë me gur edhe. Mua, personalisht, më pëlqen më shumë mozaiku i ndërtuar në këtë mënyrë. Vërtet, nuk kanë atë britmën e madhe të ngjyrave, si që kanë këto teserinat të cilët prodhohen në fabrika, por ka një luks të fshet, një luks për këdhelës, ka një grigjo e cila shpeshherë shfaq i lëshon ngjyrat të ngrota dhe ngjyrat e ftohta. Dhe tek miftari, ky lloj kombinimi midis këtyre ngjyrave, domethënë ku shkojnë këto tonalitetet e qarta dhe tonalitetet e errta me të ngrotat, me të ftohtat, i jep një lloj bukurie shumë të natyrshme, shumë të vërtet mozaikut që bën miftari. Sigurisht që duke punuar personazhe, personalitetet e njohura, është i detyruar që të ruajë një lloj trajte realiste të tyre, por vetë mozaiku pastaj fillon edhe e bën si më qenë në një pikturë pointilliste, siç bën dikur pointilliste, do të thonë që pika e kupton gur pas guri ai ndërton atë murin e mirë që unë thoja në fillim. Ka një zotësinë më të bërë, e zotron mirë atë teknikën, sepse unë mendoj që teknika është shumë e rëndësishme, dhe kur ti zotron teknikën, ti fiton edhe një loj gjuhe, një gjuhë të në personale, që ti ndërton një loj gramatike të në personale, një loj sintakse dhe morfologie, të cilë miftari e ka ndërtuar. Dhe unë sajrë që ja shikoj që i shkoj në studie, unë ja shikoj shumë mozaikët, të cilët janë vërtet, janë të veckël, por kanë një dashuri jashtëzakonisht madhe. Do të thotë, gjithë dashuria që miftari ka përcjell tek ai kuadrat i vogël, ato janë si pasqyrë që ta reflektojnë dhe ta hedhin ty. Unë me këtë rast doja t'i bëj një thirrje, qoftë institucioneve shqiptare, e kam për detyrë që këtë lloj gjinie mos e lënë të varfërohet, mos e lënë të atrofizohet. Por ashtu siç ndërtojnë këto Tirana Fest, Tirana që ndërtojnë pikturën për muret e pallateve, unë do thoj që mund bëhesh edhe plane qoftë urbanistëve, qoftë arkitektëve, të jepin mundësi këtyre personazheve të cilët merren me mozaikun, që të ndërtojnë një mozaik shqiptar, se do ishte një vlerë shumë e madhe edhe për kombin ton. Për vetë shtetit, edhe njerëzit të cilët janë pare lila, ta themi shqip, të cilët kanë ndërtuar vila, sa ti ndërtojnë ato shëtitore të tyre me beton të varfër, ose qoftë edhe luksos, le të themi, më mirë se çdo të bënin këta mozaikistë tan ato sikish për të qenë. Kështu që shpresoj që të shkojë kjo fjala ime në vesh të tyre.